kjo lloj teme mori spunton themi drejtën nga diskutimi shumë i interesant që ne bëm në shkollën biznesit në Dart, pra në forumin e Dartës, ku vërtet patëm disa prezantime shumë të këndshme, interesante, gjetje, ndoshta mua personalisht nuk më ishte shkuar në mend ose nuk e dija, më mirë themi këtë lloj impakti dhe ndikimit bujqësisë. Bëhet qefi që këtu ka edhe një kapitull shumë të veçantë për cilin pretendoj që është sektori që njoh më mirë nga tjerët, por edhe përvoja qeveritare, parlamentare, më ka ngasmuar disa qeliza, disa vatra, që më shumë kanë hapur shumë pikpyetje. Para pak ditësh, patëm një takim gjithë ish ministret edhe me specialiste, me ekonomi, po i them, bujësore blektorale, për bërë një analizë për blektorin që është me të vërtet një krizë jashtë zakonisht të rëndë. Ka një rënje shumë të madhe dhe ende nuk është dhënë përgjigje se kush është ki faktor. Sepse gjithmonë, edhe për para kemi pasën monizm që ka një halt kryesore, ka 20 arsye që sëra komban, a tha, po pare, tha, s'ka komban. Dhe unë mendoj se për këto trajtesa, për këto probleme, për këto më mirë se ekonomistët, as kush nuk mund të thotë fjallë. Kushtet në të cilat zhvillohet kërkimi shkencor në kontekstin e Shqipërisë është realisht i vështirë, kështu që meritojnë të gjithë ata që kanë kontribuar në rruajtjen e kësaj tradite, mendoj që meritojnë komplimentet e veçanta. Sa i takon nevojës që kemi ne për të eksploruar, unë bashkojmë atë që tha dhe profesor Xhepi, që pikpyetjet që shtron realiteti dhe konteksti shqiptar janë kaq shumta, sa që nuk është e vështirë në fakt përgjetur një objekt kërkimi. Nga ana tjetër, të gjitha ata që merren me studimin e historisë dhe shikojnë në kontekstin e arsyeve të moszhvillimit, gjithmonë përballen me një vështirësi serioze të madhe, që Shqipërisë i mungon shkrimi, i mungon qoftë edhe narracioni, i mungon edhe tregimi, dhe bëhet shumë e vështirë për të eksploruar tema që vendet e tjera i shikojnë në kontekstin e historisë, arsyet e moszhvillimit, problemet që kanë patur edhe në retrospektivën e tyre, ndërsa kur flasim për kontekstin e zhvillimit të Shqipërisë, është realisht e vështirë. Arsyeja nuk gjen asnjë lloj literature. Kështu që në Shqipëri është shkruar shumë pak dhe kjo tradita për shkruar nganjëherë ndoshta jo duke pretenduar edhe ajkën e kërkimit shkencor, por qoftë edhe në kuptimin e një narracioni të thjeshtë, mendoj që është shumë e rëndësishme për ndërtuar dal nga dal atë murin që përmendi profesorit, që ta bëjmë ndoshta mur jo kines, po të ndërtojmë një mur që të jemi, si thua, dëshmitar të këtyre zhvillimeve që po ndodhin.